Teljesít. Unë jam Kosta Belba, votues për herë të parë, dhe gjithashtu do doja të thoja që rrugtimin tim me Partinë Socialiste e kam nisur me anë të Freshit që në moshën 16 vjeçare. Më 25 prill do doja të thoja që unë si shumë të rinë tjerë do mbështesim Partinë Socialiste si alternativën e vetme për zhvillim. Përshëndetje të gjithëve. Është një kënaqësi e veçantë të jem e pranishme në këtë takim, po një përshëndetje të veçantë dua ta bëj për rinin e Freshit, për rinin e qytetit Librazhdit. Sepse pikërisht mandati i tretë është një mandat për rinin, është një mandat për vazhdimin e punëve të nisura. Në datën 25, të rinjtë e qytetit, po jo vetëm qytetit Librazhdit, do bëjnë diferencën duke votuar kryeministrin Edi Rama, Partinë Socialiste, po dhe kapitenin e skuadrës tonë, Tauland Balla. Faleminderit gjithëve. Mirë se keni ardhur. Shumë faleminderit që jemi gjithë sot këtu. 8 vjet më parë në sheshin e qendrës qytetit, sepse kjo që shohim sot këtu as si ekzistonte dhe as mund ta mendonim se mund të bëheshe. Kryeministri Rama duke na ftuar të votonim djalin e Librazhdit, Tauland Ballën, i kushtoi një rëndësi shumë të madhe forcës votës. Çdo njeri që është sot këtu, familjarët tuaj, çdo banor i bashkisë Librazhdit, ka të drejtë sot të thotë që vota 8 vjet më parë ja ka vlejtur. Sepse me votën ton, ne kemi arritur të ndryshojmë qytetin Librazhd, të ndryshojmë bashkinë Librazhd, dhe këtë e kemi bërë në përmjet plot punëve të mira, të cilat kanë pasur një mbështetje në qeveri, e cila ka ardhur nga numri 2 i Partisë Socialiste, Tauland Balla. Bashkia Librazhd, banorët e bashkisë Librazhd, duam që ta vlerësojnë Partisë Socialiste, Tauland Ballën, Edi Ramën, vetëm në përmjet punës. Sepse ne dim bëjmë punë të mira. Ne kemi treguar që dim bëjmë punë të mira. Ne kemi transformuar qytetin Librazhd. Ne kemi rritur punësime në qytetin Librazhd nëpërmjet iniciativave private që janë hapur këtu dhe që nuk mund të imagjinoheshin 8 vjet më parë. Ndërkohë që ata vetëm nxin, sepse gjatë viteve të tyre nuk kishte vende të reja pune, sepse nuk kishte dhe nuk mund të ishte në programin e tyre hapje e vendeve të reja të punës. Dhe për ta bërë këtë, ne na duhet një deputet si Tauland Balla. Na duhet një mbështetje fort e qeverisë Rama. Nuk na duhet një deputet që vjen pas 20 vjetësh Librazhd dhe që kërkon një vend pune për vete. Jo, ne na duhet një deputet që punon për banorët e bashkisë Librazhd. Shumë faleminderit që më gjuat dhe më lejoni që t'ja fjalën deputetit tuaj Tauland Balla. Faleminderit gjithve. Shko nga dush, nuk ka si shtëpia jote. Dhe shumë faleminderit, po ju lutem maskat dhe distancat, se më rrofshin votat e Duart Rokitjet nëse në njërin nga ju merë Covidin dhe qonë shpi. Sepse kjo është i betej që për mua, për Edi Ramën, është i betej që duhet atë qojmë derin fund, me balin lartë. Beteja në mësoj se në kushte apo luftrat vështira, na duhet njërës të fort, na duhet njërës punëtor, na duhet një udhëheqës si fort në kryet qeverisë. Imagjinoni pak, sigur pandemia apo tërmeti ta gjente Shqipërinë jo me Edi Ramën. Kohët vështira duan njerëz të fort në udhëheqjen e vendit. Librazhdi ka nevojë për një kryeministër punëtor. Librazhdi i ka provu të gjithë. Letë më thotë edhe demokrati më i paepur. Çfarë punësh ka bërë Partia Demokratike në Librazhd? Ka qenë 16 vjet në pushtet, ka qenë 12 vjet në drejtimin e bashkisë Librazhdit. Çfarë punësh? Dhe pa pik turpi vin edhe thon, nuk është bërë as i punë Librazhd. Fare. Nuk është bërë as i punë. S'është bërë punë Librazhd.
Po pyet her popullin e Librazhit. Është bërë punë Librazh apo jo? Por s'ke marru akoma. Dhe duhet të them demokratëve se socialistët e kanë menjen top. S'keni pa gjë akoma nga ato që çfarë do të bëjnë mandatin tonë tri. Sepse nuk jam i knaqur që ende nuk kemi përmbyllur rilindjen urbane të gjithë zonës stacionit trenit dhe dish ushtarakut. Nuk kemi mbyllur gjithë pjesën tjetër të ish brigadës matan zonës varezave, dëshmorve. Gjithë atë pjesë atje duhet ta integrojmë. Pjesë të qytetit Librazhit. Siç kemi bërë qendrën, duhet bëjmë çdo cept këtij qyteti. Sepse unë jam djali këtij vendi. Dhe nuk e tradhtoj dot Librazhin në moment kaq të rëndësishëm transformimi. Tani dua t'ju kujtoj disa prej gënjeshtrave kundërshtarëve tan. Kur filluam t'i jepnim Librazhit ujin e pishëm më të mirë në Shqipëri, që ta merrnim nga 1560 metra nga Qarrishta për ta sjellë në qytet, sepse qyteti gjatë verës pinte ujë shkumini, filloi Partia Demokratike thoshte Taulandi po merr ujin e Qarrishtës se do e çojë në Elbasan. Taulandi po merr ujin e Qarrishtës se do më bëj fabrik uji. Tani kanë u vjenoj pik turpi këtyre për gjithë orrena që than. Për çdo punë që kemi nisur. Tani na kanë filluar na ankohen se pse po shtrohen kanalizimet e ujrave të zeza dhe pse po rikonstruktohet rrjeti ujit pishëm. Do ju marr tubat e ujit pishëm. Dhe dua do i qis për ekspozit mund qendër qytetit Librazhit. Që të vinë dhe t'i shohin dhe t'u bëjnë dhe homazhe. Tubacioni ishte tërësisht i amortizuar. Na rroft uji që merrnim nga Qarrishta, se uji që na vinte në rubinet ishte me ndryshk komplet. I kuq nga ndryshku. Dhe sigurisht që duhet të investonim. Nuk mund lija unë, vëllezërit e motrat e mi të Librazhit, të pini një uj që u shkonte ndryshku në mushkëri e në stomak. Dhe punët do të mbarojnë deri 25 prill, mos keni as i merak, as një plak nuk do të mungoj, dhe as një metër katror asfalt nuk do të mungoj. Dhe bashkia ka detyrën edhe t'i vizoj dhe t'i bëj bugur le të duket asfalti si lulishte. Në ditën vijim, vazhdojmë puna për t'a quar atë që ne i themi lungo fjume, po shqipi thonë bulevardi për gjatë lumit, ne do t'a quajmë deri ku kryzohet shkumini me rapunin. Tani nuk di qa rene do thonë për këtë, po punë e madhe se shprehen populli shqiptare ka qend let lejn karvanin shkoj për para. Dhe po investime do të vazhdojnë. Në çdo blok pallatash nuk do të shkeli këmba as një librazhdiotin balt kur jeton qytet. Dhe ne po vazhdojmë fakt dhe kemi kaluar në tokës, besoj që keni pa çerdhet. S'kishim, çerdhet tona ishin mëzybet. Kopshet tona ishin o zot na ruaj, kishin frik të çonin fëmijën në kopësh në çerdhe. Gjithçka. Spitali Librazhit. E njëjta gjë. E ruajtëm sepse sigurisht që Spitali Librazhit është spital bashkiak ndërmot më dhej dhe kemi investuar dhe do të vazhdojmë të investojmë. Imagjinoni larg qoftë. Na gjente pandemia me ambulancat që na kishte lënë Saliu pa goma. E pa asnjë lloj pajisje brenda në ambulancë. Imagjinoni që na kishte gjet pandemia me ministër shëndetësie që ka propozuar Luli në ardhmën dokën. Prandaj motra e vëllezër, ne kemi një detyrë shumë të vështirë si Librazh. Sepse kemi betejën më të rëndësishme në Shqipëri. Nuk ka një qytet tjetër në Shqipëri, nuk ka një bashki tjetër në Shqipëri që të ketë detyrën tonë, sepse ne historikisht në dy palëzjet e fundit
jemi bashkia ku partia socialiste ka marrë rezultatin më të mirë. Dhe kjo është dhe arsyeja që është bashkia ku Edi Rama ka shkelur më shpesh pas Vlorës. Po letë shkojmë të punësimi. Punësimi mbetet për mua pjesa më rëndësishme e betejës time. Punësimi mbetet për mua pjesa më rëndësishme për t'i garantuar çdo familje të Librazhdit një vend pune. Nuk ja kemi dal dot. Ende. Nuk ja kemi dal. Edhe pse duhet ju them që në 2013 në Librazhd nuk ishte asnjë ndërmarrje prodhuese. Asnjë. Jo vetëm në Togës, ndërmarrja që punson më shumë se 200 gradë 30 apo 40 burra. Jo vetëm ndërmarrja tjetër këtu pranë stacionit trenit që prodhon pjesë këmbimi për kompani si Mercedesi apo kompani tjera gjermane, ku punsohen më shumë se 100 e ca djeme vajzat Librazhdit. Por ne duhet vazhdojmë të krijojmë sa më shumë mundësi që në Librazhd na vinë sa më shumë fabrika tjera. Pas tyre zgjedhjeve ne do jemi gjithë bashkë prapë. Sepse për mua kur nuk ka ekzistuar koncepti i majt apo i djathtë. Për mua nuk ekziston fare koncepti socialist apo demokrat. Për mua të gjithë banorët e Librazhdit janë vëllezrit dhe motrat e mi. Prandaj, këto janë dallimet. Le t'i marrim me Partinë Demokratike. Më përmendin shpesh dhe më thonë, po ç'a është bërë? Mirë, është bërë vetëm në qytet. Është bërë vetëm në qytet, nuk është punuar në fshat. Në cilin fshat nuk është punuar? Partia Demokratike thot, ne kemi bërë rrugën, thot, nga Librazhdi në Zgosht. Nesër, do t'ju marrë gjithve, do të shkojmë, të shojmë, se si ne kemi siguruar fondin nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim nga Zgoshti deri në Peshkopi, ose 4 herë më e gjatë se sa segmenti që kam bërë ata. Rruga e Polisit, rruga e Babjes, rruga e Lunigut, janë 4 investime bashkë me atë që janë brënda një viti që ishte viti më i vështirë në historinë e ekonomisë Shqipërisë. E pra, edhe kur kemi qenë më keq, kemi investuar në Librazhd më shumë se ku do tjetër në gjithë Shqipërinë. Dhe prandaj, unë vendosa të kërkoj edhe njerë votën e vëllezërve të motrat mi Librazhdit. Sepse nuk e kam mbaruar ende realizimin e gjithçka atyre unë dua të bëj për Librazhdit. Po a mendoni ju se mes djalit Librazhdit Taulant Ballës dhe Gazbardhit apo Monika Kryemadhit mund bëj një punë këta dy për Librazhdin? A mendoni ju se unë dhe Edi Rama mund të vijemi në Peshore me këta që ju përmëna? A mendoni se Librazhdi mund të ishte sot një prej bashkive që ka vëmendjen më të madhe të qeverisë? Nëse ne nuk do të ishim bashkë me njëri tjetrin. Nuk jam vetëm unë. Unë jam njëri prej jush. Dhe prandaj, na duhet dhe i votë tjetër. Na duhet vota juaj për të çuar përpara reformën drejtësi. Dhe reforma drejtësi, dashur motra e vëllezër, është arsyeja pse bërtet Ilir Meta. Reforma drejtësi është arsyeja pse Ilir Meta dhe Lulzim Basha janë bërë bashkë. Nuk ka arsye tjetër. Dhe s'duhet të harroj asnjë banor i Librazhdit se me qeverin e Partisë Demokratike Librazhdi nuk ekziston fare në hartën e investime. Zero. Zero. Dhe prandaj na duhet Edi Rama. Prandaj na duhet Partia Socialiste. Prandaj unë i bëj thirrje popullit Librazhdit, vëllezërve dhe motrave të mi, është koha që kësaj radhe bashkohemi më shumë se kur për t'i dhënë votën Partisë Socialiste dhe Edi Ramës. Faleminderit.